Se kam qef, edhe zoti Samir. Si e pa? Mezi kam shty minutat dhe fundit, më duken smaroshin. Zoti Mane, si të gjithë golat e kombëtares të vit. Jemi gëzuar prandaj. Ja të lutem, sa të them, ha? Mrekulli. Si të gjithë golat e kombëtares. Të gjithë të mirëshin top fare. Hasanit pëlqeu golin e Hasanit. Jasanit. Hasan. Mita ishte më i miri. Mita, po pse Mita e këndi? Të gjithë të mirë është tani. Fitoj, shkojmë në Europian apo? 90% shkojmë. Okej, falenderoj për këtë intervistë. Naturisht